Në bashkinë e Devollit po vijon puna për pastrimin e kanaleve kulluese vaditës për t'i dhënë zgjidhje problemit të përmbytjes së tokave bujqësore gjatë këtij sezoni, si dhe për t'u lehtësuar fermerëve vaditjen e tokave gjatë verës. Në pjesën më të madhe të këtyre njësive, nuk ishte ndërhyrë prej më se 20 vitesh, ndaj ishin të bllokuar dhe sillnin probleme. Drejtori ujitje kullimit, pyjeve dhe bujqësisë, Sybis Paho, bën me dije se janë kryer punë intensive në të pesta njësitë administrative që përfshin kjo bashki dhe në total, deri tani janë pastruar rreth 20 km kanale kullues, ku pjesa më e madhe e tyre janë pastruar në njësinë qendër. Në Hoçisht dhe Miras gjithashtu janë kryer punë intensive, ndërsa është punuar edhe në pastrimin e kanaleve vaditës, ku është ndërhyrë në të gjithë territorin. Nga ana tjetër, drejtori i shërbimeve publike pranë bashkisë Devoll, Florenc Zyfi, thotë se po kryejnë edhe njësër punimesh të tjera për t'u ardhur në ndihmë fermerëve, siç është sistemimi i rrugëve bujqësore, ku aktualisht është duke u punuar në fshatrat Baban dhe Grat. Njëkohësisht, kjo bashki është duke ndërhyrë në disa fshatra për të zgjidhur problemin e mungesës së kanalizimeve të ujrave të zeza.